Konstituohet Këshilli i ri Kombëtar i Partisë Demokratike, anëtarët e të cilit u zgjodhën në Kuvendin e 30 prillit, ku pas numërimit të votave të 211 anëtarëve, Edi Paloka fitoi garën përballë Eleina Qiricit, duke u zgjedhur kryetari këtij këshilli me 132 vota kundrejt 79 votave që mori ish-deputetja. Me konstituimin e Këshillit Kombëtar dhe zgjedhjen e kryetarit të tij, Partia Demokratike nis zyrtarisht stinën e protestave. Lajmin e dha kryetari i rizgjedhur i Këshillit, Edi Paloka. Nesër në orën 8 përpara gjithë komisariateve në të gjithë rrethet e Shqipërisë, ndërsa në Tiranë përpara kryeministrisë në orën 8 do të ketë një protestë të eshtur të anëtarëve dhe të rinjve të Partisë Demokratike. Mbledhja konstituese u hap nga Bujar Kapeqiu, anëtari këtij këshilli i cili lexoi edhe pikat e rendit të ditës. Më pas deputeti Oer Blykbashi paraqiti draft rezolutën për miratimin nga këshilli mbi procesin e zgjedhjes së presidentit të ri, e cila u miratua me shumicë votash. Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike me këtë rezolutë vendos. Partia Demokratike do të shpreh vullnetin e saj për zgjedhjen e presidentit të Republikës me votën e deputetëve të grupit të saj parlamentar në çdo rast pa u bërë pjesë e farsave institucionale të mashtrancës socialiste. Mandatohet Komisioni Përkohshëm i Rithemelimit të Partisë Demokratike të caktoj përfaqësuesit për gjetjen e një qëndrimit të përbashkët me partitë e tjera opozitare në procesin e zgjedhjes së presidentit të Republikës në Kuvendin e Shqipërisë. Në rast se në procesin politik dhe parlamentar të gjetjes së kandidaturave krijohen kushtet për konsensus për votimin e presidentit nga kandidat të propozuar nga opozita, mandatohen përfaqësuesit e Partisë Demokratike që bashkarisht me përfaqësuesit e tjerë të partive opozitare të propozojnë kandidat në raundet e përcaktuara nga kushtetuta. Çdo alternativë që mundson zgjedhjen e presidentit me votat e partisë socialiste apo të siguruara pa konsensus politik të vërtet, do të refuzohet me votë në kuvend. Në mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, ishte pranishme dhe ish-deputetja Rudina Hajdari. Gjatë fjalës së saj ajo ftoi të gjithë anëtarët e Këshillit Kombëtar që të bëhen pjesë e debatit. Teksa i referoi të kaluarës në Partinë Demokratike, ajo tha se i duhet dhënë fund kryetarokracisë. Dhe një farë mënyre këtu kërkoj dhe një falje, që nuk do ketë një ritmë për jashtoj më nga kjo salë. Do jem këtu dhe është mja kulpa, fajim, që pranova preashtimin e ish liderit. E pranova, nuk duhet ta kisha pranuar dhe nuk do lejoj kur asnjë tjetër, edhe nëse më preashtojnë, të iki nga kjo salë. Këtu do rri, bashkë me ju, dhe kështu duhet jetë betimi gjithë se cilit për jush. Ish deputetja shprehu pendes dhe për faktin që është larguar nga PD-ja dhe pse u preashtua. Debate i desh,